qytetit të Haki Çakos. Struktura bluka njoftuar edhe disa ndryshime të reja. Ardian Çipa është emëruar zëvendës drejtori i policisë së shtetit për departamentin e hetimeve të krimeve, funksion që e mbante Haki Çako para se të emëroi në krye të policisë së shtetit. Në vendin e Çipës si drejtori i policisë së Tiranës u emërua Ervin Hodaj, që më parë mbante postin e kreut të policisë së Fierit. Në këtë funksion u emërua Neritan Albati, që më parë kryente të njëjtin funksion në qarkun e Elbasanit. Të tre këta drejtues policie mbanin funksionet e mëparshme drejtuese, që nga muaj tetori vitit 2013, kur ata u emëruan në këto detyra, pa ko pasardhjes në pushtet të qeverisjes së majt. Në krye të drejtorisë së policisë së Elbasanit, është emëruar Alfred Çepe, që më parë mbante detyrën e shefit të zyrës së hetimit të korrupsionit në drejtorinë e hetimit të krimit ekonomik në policinë e shtetit. Ndërkaq Erbani Jaupi, që më parë mbante detyrën e zëvendës drejtori të policisë së qarkut Tiranë, u emërua në krye të drejtorisë së hetimit të krimit ekonomik në policinë e shtetit.